forse u temperatur djalit lule mas bëa qështu. Po cilin djalo, Ibrahim? Monin. Po ti me sys të ke pa djal, qëtu po të thëm? Jo, ja, ma lule mas ma ndalër djalin me pa, po kupton? Po adin që akum hjek breune me juve, mas pori adin ti me dhonin edhe me gzonin që akum hjek. E të një dhja ku që ti po të thot? Ne zbër mas pori ti ato se po të vipat, po të shkyen. Veç kamomilin kokoni, ose ka shkine kush më kum plak, s'ka shansë mës në vez. Hec pe marë. Jo, po duesh me marë, Zemaj. Ja, bre, s'kam që me marë, marë për marë, ja marë vetës, s'kam që marë për juve sen, hajtash, ditën e mirë. Merësi është urdhë i nuk diskutohet, po vetëm zbatohet. Në shëngjene ke po që të atërona hedhër. Nëntori eci, po që të pëtë kalzaj? Uff, jo, ka i dojt, ku dreshin është ajtitash?